Të gjithë presin me padurim reagimin e saj pas daljes nga shtëpia e famshme, por ja çfarë ka ndodhur Beatrix Ramosaj. Beatrix la shtëpinë e famshme të premten dhe prej asaj dite nuk është faqur më në rrjetet sociale dhe refuzoi ftesën për të qenë ftuar në emisionin e së dielës. Dojna Mema bëri të ditur se këngëtarja është shumë e ngarkuar emocionalisht dhe psikologjikisht, e ndërkohë që Trixa po përshtatet me botën jashtë. Pas daljes nga shtëpia e famshme në profilin e saj në Instagram po bëhet nami. Numri ndjekse në Instagramin e saj porritet nga dita në ditë dhe aktualisht këngëtarja sapo ka arritur mbi 600.000 followers.